Alban Daci, politolog, më bashkohet për një bisedë në një lidhje të drejtë për drejtë. Daci, të përshëndes, faleminderit që jemi ne. Faleminderit nesër si gjithmonë. Të doja të dija optikën tuaj lidhur me zhvillimet e fundit në Kosovë, nuk e marrë parasysh edhe deklaratën që ka bërë në ABC News, Ramush Haradinaj ditën e djeshme, përsa i përket rolit të opozitës në fakt dhe pengimit që ajo mund të kishte në marrëdhënie me veprimet dhe aksionet e kryeministrit Kurti parë në këtë kundërshtrim, ku edhe shumë nga BOE-ja, nga vendet europiane, por edhe nga SBA-ja, janë shtuar zërat së fundmi për një lloj thirrje për reflektim. Unë mendoj që në këtë çështje ka katër çështje, cilat vetë pakën duhet të ishin komplementuese dhe në funksion të suverenitetit të Kosovës, vetë tjerët e detyrimisht duhet të jenë në koincidencë dhe në koincidencë me dy të tjera. Atëherë kush janë katër çështje? Nuk do të harrojmë që Albin Kurti është kryeminist i Republikës së Kosovës, i cili është zgjedhur nga qytetarët e Kosovës për të qeverisur vendin dhe ka detyrime kushtetuese për të strukturuar kushtetutën dhe suverenitetin e vendit. Atëherë, në tre nenet e kushtetutës së Kosovës, ose pak në dy të para që flasin për tërësinë territoriale dhe suverenitetin, tregojnë qartë që Kosova ka suverenitetin e saj, tërësinë e saj territoriale të pandashme dhe unike. Pra, në këtë këndvështrim, zoti Albin Kurti nuk përbën asgjë tjetër vetëm se po ushtron kompetencat e tij që kanë bënë me suverenitetin dhe me kontrollin e territorit. Qasja e dytë, e cila në vetvete është absurde dhe është totalisht e papranueshme, është qasja e opozitës Kosovës, e cila ka pasur role drejtuese dhe kanë qenë në pozitën e Albin Kurtit, cilët i kanë shkaktuar dhe dëme me marrëveshje që i kanë bërë dhe me sjellje që i kanë bërë Kosovës deri në ditët e sotme, dhe të cilët në mënyrë absurde nuk po komentojnë dhe nuk po bajnë qëndrime në raport me suverenitetin e shtetit të Kosovës. E qasja e tretë, e cila është krejtësisht normale dhe është mbi bazën e interesave dhe simpative politike, është kryesisht e atyre që quhen analistë ose ato që përbëjnë opinionin publik, të cilët e sulmojnë Kurtin jo për shkak të qasjes së tij në raport me shtetin, por e sulmojnë Kurtin për shkak sepse duan të shkojnë politikisht. Dhe qasja e katërt, qasja e katërt, e cila është më e rëndësishme, është qasja e ndërkombëtarëve. Dhe këtu ka një farë problematike. Kërësisht ka thënë Kurti në deklaratën e ti, ura nuk do të ishte mbyllur në para 25 viteve kërë shkrimua Kosova, ura do të ishte apur para 16 vitesh kërë Kosova u me pavarur, dhe ura do të ishte apur para 8 vitesh që është bërë me një marveshje nuk për kësit për të tjera edhe për apjën ura. Sa një dhe gjova zotin Haradinaj. Dëgjoj, përpara se të kalojmë tek analiza që të mos të ndërpres, shkojmë në një lajm të fundit, do mpresësh shumë pak zoti Daci, është zëvendës kryeministri Belinda Balluku që inspekton punimet në tunelin e Murrizit në rrugën e Arbrit, e ndjekim për pak çast. Si jeni? Puna mbar. Na shpjegoj pak të gjithë procesin që unë jam për specialisti këtij procesi, se si ne armatojmë fillimisht dhe pastaj e lëm për të parë se sa rënje do të ketë derisa arrim në pikën e betonit. Antre, nëse ndalojmë këtu, këtu jemi fiks në fazën e parë të gërmimit. Do të thënë që jemi deri në këtë nivel ku duket. E cila fillon me profilet e hekurit, pastaj ankorimet që janë këto shenje që shohim në faqe. Shot kriti. Dhe pastaj faza pastaj është ajo ku nga ku erdhëm ne, që është bëhet ulja, gërmohet pjesa e dytë e gërmimit ose benchi, themi ne. Zgjatën profilit deri poshtë, fillon e njëta që prapa ankorohet, bëhet shotkrit, dhe faza e tretë, që është ajo që do shohim pak më përpara, po të ecim varë, është faza që bëjmë krahun e kundërt ose invertit. Domethënë, gjithçka çfarë bëjmë pjesën e sipërme të tunelit, e bëjmë edhe në pjesën e poshtme me profile hekuri, ankorime, dobjo zgar dhe pastaj një plak betoni që shkon 1 deri në 1.5 metër, e gjitha e armuar. Para pak ditësh, unë kam publikuar një foto e cila ishte me të vërtet spektakolare, sepse tregonte të gjithë armatimin e brëndshëm të tunelit në një formë rrethore. Pra sepse shpeshherë mendohet që thikë përmon dhe dyshemeja është e letë, është ajo naturale, në ndërkohë që armatimi dhe betonizimi ka të bëj vetëm me harkun tunelor. Ndërkohë,
që ne do të shkojmë aty për të parë procesin se si mbyllet i gjithë tubi në një formë rrethore dhe ashtu siç ne armatojmë pjesën e tavanit, ai shuajmë kështu tunelit, ashtu është edhe dyshemeja e suportuar nga mira ton hekur. Mira ton, deri më sot janë futur 7000 ton hekur. Vetëm hekuri i armimit. Vetëm tub hekuri. Ky është gjunaz, beton armetëm, beton i armuar, e gjitha. Pa llogaritur pastaj ankurat që përmenda pak më parë, të cilët arrin deri në 14 metra thellësi. Tani këtu jemi në bazë. Ky është pllaka betonit që jetë poshtë rrugës. Rruga është kanë themelet e që do mbajnë rrugën si themi dhe gjitha po prapë do mbushet në nivelin e kësaj armaturës këtu. Ky është pllaka i invertit themi. Ankurat siç po thosha më parë këtu janë futur rreth 1000 km ankra, të cilat janë formë çati. Si jeni? Aty shohim që ky është inverti që themi ne, domethënë harqet e poshtme të tunelit. Tu tani janë në fazën që po bëjnë doppio zgar. Ëh. Dhe pastaj hidhet shotkriti, ai betoni spocimi i parë që i cili ngrihet shumë shpejt. Pastaj shtrohet komplet. Ky është ky që shikojmë këtu. Po, meqenëse kemi vendosur që të japim leksione të betonimit të tuneleve. Shortcuti është pikërisht po, që shikoni dhe është ai që zakonisht ne përdorim për skarpata, kur duam që skarpatat mos rrshase. Ai është një beton i cili ngrin më një herë dhe nuk ka nevojën e markimit siç ndodh me. Është faza e parë që ne futim vetëm për të siguruar frontin që mos të kemi probleme apo aksident. Pas kësaj faze pastaj e gjitha armohet me heku, shtrohet të gjithë kjo shtresë aty dhe hidhet betoni, betoni i pllakës sipër. Por shohim aty lart ai është gërmimi faza e parë. Dhe ajo është dhe nga aty lart pastaj bëhet ulja e parë dhe ulja e tretë që është invert. Do të thënë praktikisht mund të shohim të gjitha fazat e gërmimit të tunelit. Gjithashtu, sepse këtu jemi edhe në zonën ku do bëhet vend parkimi, do të thënë zgjerimi për vend parkimi, është vend parkimi i tretë. Dhe si aty do të thënë krahun tjetër kemi filluar gradualisht edhe zgjerimin. Do të thënë në këtë krah do hiqen profilet edhe një herë dhe do shtyhen gradualisht me profile të reja. Po prapë në krahë tjetër po dëgjojmë zhurmën që njëti proces që bëhet në këtë krahë po bëhet në krahun tjetër që vin duke u mbyllur domethënë në të dy krahët e këtij 400 metra që kanë. Kam ato 400 metra të fundit që kanë ngelur për të mbyllur gjithë pjesën e armatimit dhe betonizimit të tunelit. Pastaj mbi këto themele që shohim, e njëjta gjë siç shohim tani fazën e parë do jetë armatimi i betonit final. Çfarë? Do të thonë bëhet po prapë një doppio zgar, nuk mund të themi sepse është hekur shumë trash. Totalisht me hekur edhe një herë dhe pastaj futet betoni final, gjë që në tunele po themi normale ose në tunele me vështirësie normale nuk armohet asnjëherë. Do të thotë betoni pa hekur, betoni final, sepse presupozohet që suporti i parë mban gjithë peshë. Ktu për arsye sigurie. Fillojnë punimet në tunelin e Murrizit, ka qenë pikërisht zëvendës kryeministri Belinda Balluku që i ka inspektuar gjatë ditës së sotme ato, ndërkohë rikthehemi edhe një herë në bisedë tek Alban Daci. Daci, në fakt, me analizën, komentin e parë që bëre lidhur me ato që po ndodhin në Kosovë, jo vetëm sot, jo vetëm dje, por prej kohësh tani më. Duket se të gjitha deklaratat e ndërkombëtarëve, pra s'po marrin fare parasysh që sipas shumë syresh analistësh kjo ndodh për një sër arsyesh, por vetëm deklaratat e ndërkombëtarëve, ku sot ka reaguar në një deklaratë edhe ambasadori i SBA-s në Prishtinë Hovenjer, ka mbajtur të njëjtin qëndrim dhe i bie që të gjithë këta aktorë të rëndësishëm ala të Kosovës po ja fusin kot, ndërkohë që Albin Kurti vijoka me suverenitetin e vendit të tij me rigorozitet apo si qëndron. Ne u po bëni pyetje retorike ose po i bëni pyetje retorike udhëncës tuaj. Tani kemi 25 vjet që Kosova është një realitet. Një realitet që është njohur si shteti pavarur, i cili ka arë si pas drejtës e kërtare me vetë vendosje, është njohur dhe nga gjukata do kërtare të përësis. Tani, Kosova duhet ketë një limit kura jo të vendosë të plotë së realitetin e saj, apo realiteti Kosovës duhet vazhdoj tjetë si pasoj e realitetet e të tjera do kërtare. Pra, nëse Kosova duhet të jetë tashmë një shtet ose duhet të ishte një shtet përfundimtar sovran, apo duhet vazhdojmë që sa herë që të kemi një luftë në Ukrainë ose nëse nuk e di ku duhet të jetë ose nëse do kemi një luftë në Izrael,
Ne gjithmonë duhet të vazhdojmë që të jemi asnjë. Por mbase Kosova me veprimet dhe mosveprimet e qeverisë duhet ta tregonte këtë suverenitet edhe në akte dhe aksionet e tjera politike, jo vetëm në këtë, pasi për shumë syresh janë bërë një sër gabimesh nga politika e kryeministrit Albin Kurti që ka arritur deri në këtë situatë, sa ndërkombëtarët kërkojnë koordinim të çdo veprimi që bëhet aty. Po të dëgjojmë opozitën e Kosovës dhe disa analistë që i shërben interesit të Tiranës, i cili vazhdon të ketë një influencë mbi baza politike edhe në Prishtinë, i bie që Albin Kurti as do të ishte kryeministër, pas do të kishte lindur fare. Ky është një problem se tashmë ka treguar suvereniteti i Kosovës me votë të lirë se ai është kryeminist i Kosovës. Po nuk po flas këtë vështirësi me nëse Albin Kurti është nacionalist, nëse Albin Kurti është kryetari vendosur. Unë pa analizoj qëllimet e Albin Kurtit në cilësinë e kryeministit të Kosovës. Dhe po ta analizojmë në kërvështimin e legitimitetit. Ai nuk po bën asgjë kundër legitimitetit, por kundrazi është e gjitha në koherencë me legitimitetin dhe i shërben legitimitet. Mos harrojmë se kuvendi i komunës së Mitrovicës ka shprehur edhe në nivel lokal që ura duhet hapet. Madje është bërë një debat që duke akuzuar minerancën serbe që ose serbët mund kalojnë pa problem urën dhe ato po harrojnë që jetojnë në Kosovë, nuk po jetojnë në Serbi, madje qarkullojnë në tregjet e Mitrovicës. Por thua ura hibrid ishte, le të themi, gjëja e fundit që duhesh e bërë në këto kushte pasi ka disa detyra para saj. Ta mbaroj si analist, lutem. Detyrat nuk mbarojnë asnjëherë. Një lider ndryshon nga të tjerët, sepse analisti mund të bëjë 100 zgjidhje, pa analisti nuk ka kosto. Lideri, këtë rast, kryeministri i Kosovës ka përgjegjësi kushtetuese, ka detyrë për të mbrojtur kushtetutën, por ka edhe pasojë në vendimet që merr. Kjo është dallimi mes Albin Kurtit, opozitës dhe të gjithë tjerëve që analizojnë. Albin Kurti nuk ka thënë në asnjë moment që do ta bëjë një gjë të tillë në kundërshtim ose pa qenë në koherencë dhe pa qenë në dialog me Bashkimin e Amerikës dhe me Kuwaitin. Por tani, apja urës i Irbit, e para nuk është bërë zhumë nga Albin Kurti, është bërë zhumë nga të gjithë që ata që e sumën Albin Kurti, se Albin Kurti s'ka thënë asnjë gjë tjetër, ka thënë që kjo do të ishte hapur dhe është hapur. Pyetja themelore është, me që Albin Kurti sipas opozitës dhe të tjerëve që i shërben interesit të Tiranës në kundërshtim me Kurtin ose opozitës së Kosovës, kur ka qenë më i fortë suvereniteti i Kosovës? Sot që është kryeminist Albin Kurti, i cili solli rendin kushtetues në rajonin e Kosovës, i cili solli luftën kundër trafiqit dhe trafiqeve dhe kontrabandës në rajonin e Kosovës, i cili mbrojti drejtpërdrejt nga një sulm i hapur suverenitetin e Kosovës, i cili tashmë pothuajse po bën atë që duhet të bëjë unifikimi territorial. Hapja rrugës Irbrit garanton sigurinë e qytetarëve të Kosovës, garanton shtetin e ligjit dhe shtetin e sipër. Askush nuk ka rënë. Por askush nuk është skeptik ndaj saj, por ndërkombëtarët si alatët kryesor të Kosovës që organizuan edhe lirimin e saj nga vargonjët e Serbisë shumë vite më parë, duan pikërisht një koordinim të këtyre lëvizjeve. Dhe kjo është një abuzim. Sepse po të thosh librin e Tony Blair dhe të Clinton, ju e kuptoni shumë mirë sepse është bërë lirimi i Kosovës. Pra, lirimi i Kosovës është bërë një moment të saktuar dhe është bërë për dhunim barbar të drejtave dhe lirive themelore të qytetarëve të Kosovës. Pas 25 viteve kanë ndryshuar disa presidentë, kanë ndryshuar disa realitete, kemi një problem tjetër në Ukrainë. Pra, nuk mund të vazhdoj pafusisht Kosova të heqë dorë nga suvereniteti i saj për shkak të problemet dhe ndërkombëtare. Shtetet Bashkuara të Amerikës, unë jam i sigurt sepse ata nuk po thonë që është një vendim i padrejtë, po thonë që duhet konsultohen. Unë mendoj që edhe konsultime duhet bërë, por një lider, siç është në rastin e shtetit të Kosovës, ose po të marrim rastin e Izraelit, nëse Izraeli do të pyes për diçka Shtetet Bashkuara të Amerikës, Izraeli nuk do ishte ai që është. Një shtet sovran do njëherë merr në vendime që nuk janë të gjitha të pëlqyeshme me ndërkohë. Por ama me që kalove te Izraeli ka një lloj presioni nga SBA për arritjen e marrëveshjes së armpushimit që dhe Izraeli vet po përpiqet të reflektoj dhe ta mendoj, apo jo, si përse duhet të bëndë edhe Kosova. Edhe Izraeli po dëshmon që se ka fare problem presionin e Amerikës, sëpse u këthyve Blinken i parritur asin një marveshje. Nëse ka një shtetë që ka suverenitetin më të fortë në botë dhe nuk heqë dorë nga politikat e ti, në çdo lloj rrethane, e në rrethana ekstreme, cilat i ka bërë me inisiativë personale, kjo shtetë Izraeli.
Pra, Izraeli do të bëjë marrëveshje vetëm në momentin që ai do të mendojë që kjo marrëveshje është në shërbim të interesave të shtetit të tij. Për sa kohë kjo marrëveshje nuk i bind ose rrethana për të bërë një marrëveshje të tillë, nuk i bind në arritjen e objektivave që ka Izraeli në raport me Hamasin apo me Hezbollah, Izraeli nuk do ta bëjë një marrëveshje të tillë. Pra, edhe ndërkohë ka treguar dhe historia ka treguar që për fat keq të gjitha marrëveshjet në të cilat është përfshirë Izraeli kanë qenë të gjitha marrëveshje thuajse të njëjashme dhe diktuese dhe diktatuese në raport me Palestinën dhe vendet e tjera. Pra, kemi disa lojalitete zakonitare. Unë mendoj që historia e suverenitetit të Kosovës, nëse amerikanët janë të bindur dhe kanë interesat e tyre, që të cilat për fat mirë janë në raport të drejtë me interesat tona kombëtare, duhet ta mbështesin nismën për të forcuar shtetin e Kosovës. Albin Kurti ka vetëm një detyrë të rëndësishme. Detyra më e rëndësishme e Albin Kurtit është të forcojë sigurinë, rendin dhe të modernizojë ushtrinë e Kosovës. Kosova nuk mund të vazhdojë pafundësisht të jetë e varur drejt për drejt, qoftë nga aleatët në raport me ekzistencën e saj dhe raport me mbrojtjen e territorit të saj. Unë mendoj që diplomacia ka dy lloje kundërshtrime. Diplomaci publike, të cilat janë detyruar të bëjnë deklarata, por këto do të deklarata ndoshta nuk janë gjithmonë të sinqerta me qëllimet e vërteta ose me kontakti që bën të drejtë për drejtë. Por mendoj që ky është qëndrimi amerikan publik sepse kështu duhet të jetë në një moment caktuar siç është sot, dhe problemi kryesor i Serbisë nuk është Kosova, por problemi kryesor i Serbisë është marrëveshjet dhe kontaktet në rritje me Rusinë dhe me Kinën. Por ne nuk e dim se cili është qëndrimi i vërtet dhe kush është plani afatgjat i vërtet i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, i cili nuk do bëhet kur publik dhe nuk do jetë kur transparent. Ndoshta mund të thonë që ne do bëjmë këtë deklaratë, aty vazhdoi hapë urën, pasi të hapë urën, atëherë u bë fakt i kryer dhe ne do ta mbrojmë përsëri. Kështu që duhet guzim në mbrojtjen e një vendi, por duhet edhe vendosmëri për të arritur objektivat të cilat janë të drejta, legjitime, kushtetuese dhe në shërbim të suverenitetit të vendit. Dakor, dhe do të shohim me kalimin e kohës se çfarë këto shqyrime dhe këto guzim do të sjellë. Ura do hapet, ura do hapet dhe zdo këtë asë problem si shë ndodhe dhe me komunat në vërinë në Kosovës, okay. Si në vërdojnë të jenë dhe në kjeverisi në Albin Kurti. Dhe ne do jemi këtu për ta komentuar, të falenderoj Dacje. Dajësi.